Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike të COVID-19, ku vazhdojmë të kemi raste të reja gjatë 24 orëve të fundit, vazhdojmë të kemi shtrime në spital dhe pacientë që kanë nevojë për terapi intensive. I drejtohemi me një lutje qytetarëve që të mos ulnin vigjilencën për asnjë moment, sepse virusi është mes nesh. Bizneset të zbatojnë protokollet e miratuara të sigurisë për të ruajtur shëndetin e qytetarëve. Gjatë 24 orëve të fundit, dy pacientë kanë humbur jetën nga COVID-19, një paciente 45 vjeçare nga Berati dhe një 82 vjeçare nga Kruja, me disa sëmundje bashkëshoqëruese. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u shpreh ngushëllimet familjarëve të ndjerëve. Aktualisht në spitalin infektiv janë 81 pacient të shtruar. Janë edhe mosha të reja. 7 pacient janë në terapi intensive, në gjendje serioze, dhe 2 prej tyre janë intubuar në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 409 testime tek persona të cilët janë dyshuar për COVID-19 dhe janë konfirmuar 74 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e këtyre rasteve është si vijon: 37 raste në Tiranë, 10 në Durrës, 5 në Shkodër, nga 3 raste në Korçë dhe në Kavaj, nga 2 raste në Fier, Lushnjë dhe Mirdit, dhe nga një rast përkatësisht në Elbasan, në Puk, Berat, Kamës, Gjirokastër, Pogradec, Sarand, Vaujdejës, Dibër dhe Malësia Madhe. Në 24 orët e fundit janë shëruar 42 qytetarë, duke çuar në numrin e të shëruarve në 1724. Në vendin tonë janë aktualisht 1213 persona aktive me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Shkodër, në Kruj dhe në Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale kërkon edhe një herë ndërgjegjësim nga vetë bizneset dhe nga qytetarët të jeni të kujdesshëm në zbatimin e masave të distancimit fizik, vendosjes së maskës dhe higjienës personale. Në rast se ju dyshoni që jeni me COVID-19, sepse keni patur kontakt me një person pozitiv, ju lutem izolohuni. Në rast se keni shenja të sëmundjes, ju lutem telefononi numrin e urgjencës 127. Në qoftë se ju kërkoni këshillim psikologjik apo çdo informacion në lidhje me COVID-19, telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20.